partner ish shok të grupit? Me ta ndëgjohemi, jo, shumë shpesh në të rallë, kështu ose kur takohemi rrugës, nuk kem në e farë kontakt. Po, hajte, të rikëthejmë, dyqysh se po të shkon shumë mirë, ose... Por, realisht, e patëm një, ishim një emision, mësafir ku ata janë rezident aty, edhe bënëm edhe realisht të paracetëm mas 10 viteve që kemi qenë bashkë, e kënu më zbashkë, lele ka që relen, por që në e farë plani konkret, diçka nuk menej që ka edhe nuk besej që kishme pas në tarmën. Nuk... Mungon iniciativa apo dëshira? Po, nuk është ta që më ka shumë mendja me të thonë drejten, se jemi të punu mirë, po ndoshta me qenë se kishin kërku për shumë fanë, sa të pëtajmë kushtimisht në atë mori këty bashkë, nështë e këshim bo dhe për hirë ty në një rikëtim, kështu me nej kongë, po nuk besej që kishme pas, ose që ka me pas nëj parbashkëpunimin të arëm. Së është diskutua dhe nuk është diçka konkrete. Në kërku grupe, a ka kërku? Në janë e? Jo, se kemi bisedua asë njerë këtë parbunë, se kemi mendu, asë se komendua asë në... Shë të pegaj.